Mirëmbrëmat të nderuar shikues të Klan Kosovës, jeni me lajmet orës 20 në fillim të ndjekim titujt kryesor të këtij edicioni. Qeveria e Kosovës ka miratuar projekt ligjin për kryeqytetin dhe më pas e prodhoi në kuvend. Ky hap ishte premtuar ditë më parë nga kryeministri Ramush Radinaj, vetëm pak ditë pasi mori postin. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka takuar sot në Beograd përfaqësuesit serb nga Kosova, aty u ish dhënë mbështetje listës serbe që garon në zgjedhjet lokale. E Marko Djurić u tall me Bexhat Pacollin. Një pjesë e ndërtesës së Fakultetit Filologjik të Universitetit të Prishtinës është kapluar nga flakët sot pasdite. Policia beson se zjarri është përhap nga mbeturinat në kontejnert afër objektit. Mësimi gjithë ditori nisur si pilot projekt në disa shkollat kryeqytetit është ndërprerë. Zyrtarët komunal thonë se vendimin e mori Ministri i Arsimit, por drejtuesit e kësaj të fundit nuk kanë dhënë arsye tem. Çmimi Nobel për paqe këtë vit ka shkuar tek fushata ndërkombëtare për ndalimin e armëve nukleare. E kjo kampanjë është nisë me një shoqërie civile për ndalimin e armëve bërthamore. Espresso, asgjë më shumë. Një zjarr që për momentin po konsiderohet si aksidental, i dogji një pjesë të murit njërit prej fakulteteve të Universitetit të Prishtinës, por falë ndërhyrjes së zjarr fiksve, dëmet e mëdha u evituan. Zjarr fikse të thyrën pas ditën e së premtes në Fakultetin Filologjik. Një pjesë të këtij objekti arsimor e kishin përfshirë flakët. E dyshimi është se e gjithë kjo ndodhe si pasu e zjarët që filloj të këmbeturinat në kontenjerët pranë objektit. Në 15:20, zjarë fikset e ka marrë një informatën, përse e kanë marrë një informatën dhe kanë dalë në venin e nxarës, edhe e kanë dalë flakën aty ku, e kanë, ku kanë hasë. Në me thonë, domi është, por nuk është atë sa ka mujtë me kanë, kështë pasoj të gjitha është në beturina, cila si në basë gjitha e informata dhe unë që i mora disa dhona është për i mbeturina. Zjarri ka rezikuar edhe dy salat të Fakultetit të Filologjisë dhe një të Fakultetit të Shkencave Natyrore. Brenda nuk ka dame, tash duhet vi një komision të shqyrtoj, po nga ajo e para që e pam, do me thënë nga pamjet e para, sekretari më lajmëroj tash një minut për para që nuk ka ndonjë dam i madhi, ndonjë shtë ndonjë dam i vogël. Do me pësoj edhe kjo vetur që ishte e parkuar afër kontenjerve, mirë po që më njanuan nga kalimtarët. E këtu nuk vënoj shumë, e erdhja dhe Ministri Arsimit dhe Shkencës Shqyri Bytyqi. Ky kërkoj që sa më shpejtë mësuan shkaqet që pastaj të bëhen riparimet. Sfarë edhim të interesur me ditë shkaqet pëse ka ardhe di kjo, pastaj normalisht që duhet të vlerësojmë edhe damën që ka shkartu fakultetet. E mira është që nuk, si pas informacionit që përna jepë dekani, nuk ka pëndohë në një dam brenda objekteve, gjithë shka është jashtë objekteve, dhe kjo është temin, diçka ma e letë sa që është menduam në fillim të nxarës. Ndërsa policia, si pas zëdhënësës Flora Ahmeti, zjarin po e cilëson si aksidental, derisa të mos dalin të dhënat të tjera nga hetimet. E tani e tutje, shkaktarët e incidenteve si ky, por edhe të shumë të tjerëve do të mund të zbulohen më lehtë. Kjo, pasi nga sot në për rrugët dhe sheshet e kryeqytetit do të vendosen më shumë kamera të sigurisë. Gjithë që ka ndodhë në qendër të Prishtinës, vëzhgohet nga stacioni qendrori policisë. Veç shumë kamerave të sigurisë që kishin, policisë së fundmi ju dhanë dhurat edhe disa tjera nga një donacion e ambasadës norvegjeze, mbështetur edhe nga OSBE. Monitorimi qendrës së kryeqytetit, sipas policisë, ka qenë kërkesë ka hershme edhe e vetë qytetarëve. Me kërkesë edhe nga Këshilli Lokal për Siguri Publike, zona qendra, edhe banorëve, do thotë ka bovë, do të vendosin e disa kamerave për monitorimin e hapësira publike dhe gjithësisht ofrimin e kushte sigurisë sa më të mira për qytetarët e zonës. Projekti u prezentua në sheshin Zahir Pajaziti, e policia bëri me dije që synim ka që sa më shumë zonat të mbulohen me kamera. Do të ketë vazhdimisht projekte për shtimin e kamerave dhe vendosin e tyre në për hapësirat ku dyshohet që ka kriminalitet edhe ofrim të sigurisë për qytetarët.
Edhe përfaqësuesit e Këshillit Lokal për Siguri Publike po besojnë se vendosja e kamerave do të parandaloj krimin në qytet. Rëndësia kryesore e këtyre kamerave është sepse në qendër të Prishtinës ka pas vjedhje të shumta kërcënime vepra penale. Policia ka bërë të ditur se kamerat e vendosur arishtas do të monitorojnë zonën qendër të kryeqytetit. E këtë u sigurua se do të ruhet plotësisht privatësia e qytetarëve. Siguria e shtuar do t'jetë vetëm një nga përfitimet që kryeqyteti do t'i ketë nëse kuvendi e miraton dokumentin më të rëndësishëm për të. Legislativit nga sot, qeveria ja procedoj projekt ligjin për Prishtinë. Erdhi rada edhe Prishtinës. Në mbledhjen e së premtes të qeverisë së Kosovës, u fol për ligjin e kryeqytetit të vendit. Nga ky takim, qytetarët e komunës më të madhe në vend morën një lajm të mirë. Kush është për? A ka kundër? Abstenim? Konstatoj se u miratu pra ligji për Prishtinën. Pas qeveris, ky projekt ligj do të kaloj për shqyrtim në për 5 komisione parlamentare përkatëse, e më pas në kuvend për të miratuar. Ky lajm ka gëzuar edhe të parin e Prishtinës Shpend Ahmeti. Ai përmes një statusi në Facebook u zotua se do punoj me qeverin e deputetet e kuvendit që rezultati përfundimtar i këtij ligji të jetë sa më i mirë për kryeqytetasit. Ndërko përmes telefonit ish nën kryetari i komunës së Prishtinës, Avdullah Hoti, i tha Klanit se ky është një lajm i mirë për kryeqytetasit, ndonë se, si pas ti, ky projekt ligj do kishte kaluar në prill apo maj të këti viti nga qeveria Mustafa. E diri tashti do të kishte kaluar edhe në procedura tjera, në rast se nuk do të binte qeveria. Bile, ky thot se ligji ishte para parë edhe në projekt bugjetin e vitit 2018. E ky ligj në rast se miratohet në kuvend, si pas institutit GAP, do t'i sjell mjaft të mira kryeqytetit. Aktualisht ligje parashet që Prishtina do t'ket një njësi policore dhe komandanti i stacionit të policisë në Prishtinë do të përzgjidhet nga ana e komunës Prishtinës, përkatësisht do të propozohet nga ana e kryetarit të komunës. Risi dhe përparësi për Prishtinën do t'jetë fakti që ligje parashet një grant shtesë në vlerë të 4% të grantit përgjithshëm të komunave, që i bjen dukur në afërsisht 5 milion euro në vetë i merë Prishtina më shumë se sa që ka pasur deri më tani. Por hulumtuesi Bekim Salihu brenda këtij draft ligji po thot se ka gjetur edhe mangësi. Për obiliqin e ka paraparë që ndërmarja publike Keku të dedikoj një shumë të dividendës në komunën e obiliqit dhe një praktike tilë dhëtë mund të ndiqej edhe në komunë Prishtinës përkatësisht të parashie që Post Telekomi Kosovës, Keci dhe ndërmarjet e tjera të ndoj një lloj dividende në raport me komunën e Prishtinës. Projekt ligji për Prishtinën edhe më herët ishte dërguar në kuvend, por nuk ishte shqyrtuar fare. Në fakt, një mori vendimesh mori këtë të premt kabinetit qeveritari kryesuar nga Ramush Haradinaj, e ato që dominuan ishin të fushës së ekonomisë. Ndonë se të vjetër, tymtarët e Kosovës A nuk do të rënohen. Ky termocentral që parashihet të dekomisionohet, do të punoj derisa të ndërtohet Kosova e Re. Kjo është para parëve në strategjinë e energjisë 2017-2026 që këtë të premte u miratua në qeveri. Këtu përveç ndërtimit e termocentralit të ri, parashien edhe investimin e rehabilitimin e Kosovës B. Por Kosova në bazë të kësaj strategjie nuk do të mbështetet vetëm në energjinë e provuar nga thëngjili. Strategjia parashen një kapacitet rrëth 400 MW nga bërimet e ri për trishme, si dhe rrëth 300 milion euro investime në masat e eficiencës e energjisë. Kjo strategji synon zhvillimin e të gjitha parakushteve për ndërtimin infrastrukturës e gazit natyror në një plan më afatgjatë. E në këtë mbledhje, ekzekutivi mori gojja vendime që po cilësohen të rëndësishme për ekonomin. Kështu Ministria e Financave hoqi aksizën për të gjitha burimet e energjisë që përdoren si lëndimse në procesin e prodhimit. Me këtë lirim, gatatimi aksizës nuk lirojmë vetëm mazutin, por lirojmë gatatimi aksizës të gjitha burimet e energjisë, mazut, gaz dhe tjera. Po ashtu është hequr edhe tatimi doganor për shumë lëndë që shërbejnë procesin e prodhimit përfshi edhe produktet e teknologjisë informacionit. Në këtë mbledhje u miratuan edhe disa nisma që ndërlidhen me zhvillimin ekonomik përfshi edhe marrjen e një kredije nga Berzhi për vazhdimin e autostradës Prishtin-Pej.
Bile për këto çështje, kryeministri Ramush Haradinaj bashkë me ministrin e financave Bedri Hamza doli në konferencë për media. Në fund muajit nëntor do të kemi marrëveshjet në nënshkruame financiare dhe nikoshisht me pranverë fillon kjo rrugë. Pra fillon ndërtimi i autostradës Tugaxhinit, përmbyllet vitin që vjen. Shefi ekzekutivit foli edhe për termocentralin Kosova e Re, tha se marrëveshja me Counter Global shpejt do të arrihet. Ka edhe tema të afura, por është fazën finale. Nuk muj me dhanë ma në detaje, por është fazën finale. Në këtë mbledhje është emëruar edhe bordi drejtues i shërbimit spitalor Klinik Universitar. Antarë të këti mekanizmi do të jenë Shemsi Veseli, Fatmir Dragidela, Nasser Ramadani, Mirdita Hajdari dhe Ardian Ferizi. Për zhvillimet në fushën e financave, fjalët mira u thënë nga një delegacion i lartë i fondit monetar ndërkombëtar që qëndruan në Prishtinë. Por këta kërkuan edhe kujdes në shpenzimin e buxhetit të shtetit. Për shkak të angazhimeve tjera, Jacques Minion po realizon vizitën e fundit në Kosovë si udhëheqës i misionit të fondit monetar ndërkombëtar. Ky këtu nuk e la pa treguar se cila është aktualisht gjendja ekonomike e financiare e shtetit të Kosovës. Rritja ekonomike ka qenë shumë e mirë për 3 muajt e fundit, kështu që ne si FMN i kemi rritur parashikimet tona për rritjen ekonomike edhe për këtë vit, por edhe për vitin e ardhshëm. Me lejoni të them para se të shkojmë te buxheti i vitit 2018 se presim një deficit prej 1.5% për këtë vit sipas rregullës fiskale. E ky është të jeti informuar edhe për një proces tjetër. Sa i përket rritjes o pagave, FMN kërkes ka që ajo të bëtë konform rritjes ekonomike. Ju e dini si ka qenë historia në Kosovë me pagat publike deri me tani ka pasur rritje të jashtëzakonshme mbi rritjen e ekonomisë në shpërputhje me të gjitha parashikimet dhe kjo nuk ishte në rregull. Ideja është që pagat të rriten gradualisht, rregullisht në mënyrë të arsyeshme në përputhje me trendet ekonomike. Diskutimet me delegacionin e FMN-s nuk i pati fare të leta ministri financave Bedri Hamza. Ky tha se janë pajtuar që buxheti për vitin 2018 të jetë mbi 2 miliard euro, por i bazuar në të hyra reale e në rritje ekonomike. Të totali shpenzimeve, buxheti do të jetë mbi 2 miliard. Vendin kryesor do të anëzojnë shpenzimet kapitale, ku ne jemi të interesum që taksat e taksapaguzat Kosovës të kthehen atje ku prodhojnë efektin më të madh për qytetarët. Hamza gjithashtu ka folur për çështjen e mbulimit financiar të pensioneve të kategorive të dala nga lufta. Ky tha se qeveria ka gjetur parat e përballimit të kësaj kosoje financiare dhe veteranët do t'i marrin pensionet. Ne kemi siguruar fondet e mjaftueshme që deri në fund të vitit 2017 të realizohen këto pagesa në moment kur të aprovohet buxheti pa pengesë. Shpenzimi i këtyre mjetëve, edhe si pas FMN-s, nuk ngarkon buxhetin e Kosovës, me gjithë se preferohet që kursimet buxhetore të shkojnë për sektore tjerë zhvillimor. Në këtë konferencë foli edhe ushtruesi detyrës së guvernatorit të Bankës Qendrore, Femi Mehmeti, i cili tha se sektori bankar është stabil. Beogradi zyrtar edhe në këto zgjedhje lokale po e mbështet listën serbe. Kryetari i kësaj të fundit Goran Rakić ka thënë se Serbia dhe presidenti i saj Aleksandar Vučić i kanë dhënë mbështetjen më të fortë deri më tani për zgjedhjet lokale të 22 ditorit që do të mbahen në Kosovë. Pas Rakićit, pas këtij takimi është deklaruar edhe drejtorit ashtu quajturës zyra e Serbisë për Kosovën Marko Đurić. Ky fundit pas mbështetjes për listën serbe në një farforme ka përqesh Kosovën dhe ministrin e saj për punë të jashtme Bexhet Pacolli. Kjo pasi sipas Gjuriçit ishte Pacolli ai që tha se i kanë siguruar votat për pranim në UNESCO e më pas nuk aplikuan fare. Duke u nisur nga kjo, politikani serb ka pyetur Pacollin se a është i njëjti ai si para 15 ditëve kur kishte dhënë deklaratë për UNESCO. Përfaqësuesit e listës serbe nuk morën pjesë në një tryezë të organizuar nga KDI, e ku u fol për bisedimet në mes të Prishtinës dhe Beogradit. Aty në fakt u kërkua që kuvendi të marrë rol kyç në kapitullin e ri të bisedimeve në mes të Prishtinës dhe Beogradit. Udhëheqjen e dialogut me Serbinë që e ka marrë në dorë presidenti Hashim Thaçi nuk e pranon dot vetëvendosje. Kur Hashim Thaçi ndroi pozitën e vet, vetë vendosi ai që dialogu me përkitë presidentit. Asë nuk u përkitë parlamentit, institucioni majnë orë të vendet.
Por Glau Konjuvca tha të premtën në debatin organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës, se VV paremish nuk është kundër dialogut me Serbinë dhe se ka një plan si duhet të vazhdohet në bisedimet Prishtinë-Beograd. Shumë drejtësia, siguria, sovraniteti në veritë Kosovës, funksionimi ligjit në pjesën veriore të Kosovës, këto Serbia i koncepton nga kushtetuta e vetë. Nga ana tjetër, Elmir Reçica i Partisë Demokratike të Kosovës, ku tha që dikur ishte kryetar, thotë se formati i dialogut në krye me kryetarët e shteteve është i pashmangshëm. Kurse marrëveshjet që duhet të arrihen në këtë fazë dialoguese, deputeti i PDK-s thotë se pas që detyrueshëm të sillen në diskutim, duhet të miratohen nga parlamenti i shtetit. Për të pasur një pajtueshmëri unike, për të pasur një konsenzus për çështjet që janë shumë të veçanta dhe shumë të rëndësishme. E nga Aleanca për Armërinë e Kosovës, ku kryetari është kryeministri Ramush Haradinaj, po kërkojnë përfshirje të tre institucioneve më të larta të Kosovës në dialogun me Serbinë. Vetë Ahmet Isufi pranon se ky subjekt ende nuk ka qëndrim rreth idesë së Thaçit për ekip uniteti. Gjatë procesit ka devijuar niveli bisedimeve, ka kaluar madje duke u shmangur nga obligimet që janë marrë, sidomos nga ana e Serbisë. Në fakt deputetët diskutues, por dhe nga organizata që thiri panelin, u pajtuan se kuvendi duhet të marrë rolin kyç në kapitullin e ri të bisedimeve Kosovë-Serbi. Por Jeta Krasniqi nga KDI thot se ka mistere në atë që është paralajmëruar si marrëveshje finale që mund të firmoset nga presidentët Thaçi e Vučić. Ndërsa të dy palët kanë paralajmëruar kompromise të cilat janë cilësuar si të rënda, por ende nuk është e qartë se cilat do të jenë ato dhe çfarë efekti do të kenë në shtetësinë e Kosovës. Në këtë diskutim, do të ishin të ftuar nuk marrën pjesë përfaqësues të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës e as të listës serbe. Këtë të premt ka filluar java e krenarisë që i dedikohet komunitetit LGBTI, vetë shumë aktiviteteve të martit pritet të organizohet një marsh që qëllim ka promovimin e të drejtave të këtij komuniteti. Një paradë si kjo do të mbahet javën e ardhshme edhe në kryeqytetin kosovar. Për herë të parë në Kosovë, më 10 tetor në rrugët e Prishtinës do të organizohet marshi i krenarisë. Kjo parad, që është tradicionale në shumë vende të botës, ka për qëllim ngritjen e vetëdijes qytetare lidhur me personat e komunitetit LGBTI. Ndonëse në Kosovë të më pari ishte organizuar një marsh për komunitetin LGBTI, këtë vit organizatat jo qeveritare vendosën që këtyre kategorive t'u kushtojnë një javë të plotë. Lindi Mustafa nga organizata SEL, që është një prej organizatorëve, tregoi se çfarë aktivitete do të ketë në javën e krenarisë. Kemi me pas panel diskutimi me aktivista prej rajonit, ku kemi me folë ma shumë për qysh ata e kanë pas eksperiencën me paradat para, me organizimin edhe qysh do që e ka prit. Mustafa tregoi se kanë marrë mbështetje nga institucionet, gjë që i bëjnë të besojnë se asnjë incident nuk do të ndodhë gjatë këtyre aktiviteteve, e sidomos të martën gjatë paradës. Rreziku ekziston gjithmonë, për shkak që jetojmë në një vend homofob, ama tu e marr parasysh që siguria e policisë ka me kon nivel, po na e ul pak shqetësimin për sulme. Se ky organizim ka përkraje institucionale e tregon edhe fakti që javën e krenarisë e hapi kreu qeverisë Ramush Haradinaj. Posti në ceremoninë hapse të praneshëm ishin aktivistët e komunitetit LGBTI dhe ambasadorët e shteteve të Kuintit. Madje disa prej tyre u siguruan që të kenë me vete edhe simbolin e Ylbert që simbolizon këtë komunitet. Haradina e këtu shprehu mbështetjen për këtë komunitet, të cilin u asiguran edhe kushtetuta e Kosovës. Kushtetuta jonë do t'i respekton të drejta të gjithë dhe padalim, edhe të gjitha liritë njerëzore janë të respektuame. Pas Haradinajt këtu foli edhe përfaqësuesi i OJQ-ve, të cilat merren me mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave të komunitetit LGBTI, Age Margilaj. Ai kërkoi që qeveria dhe institucionet të punojnë më shumë në mbrojtjen e këtyre personave. Parada e krenarisë organizohet nga Qendra për zhvillimin e grupeve shoqërore, CSGD, si dhe Qendra për Liri dhe Barazi Sell, me mbështetje edhe nga Art Polis, rrjeti grupeve të grave e organizata të tjera. Do të shkojmë tani në Kamenicë, në fshatin Krilev të kësaj komune, gjendja në arsim është e rëndë. Në një klasë mësojnë dy paralele.
Prej ditës kur filloj mësimi me 4 shtator, Ahmet Ahmeti nga fshati Krilev i Kamenicës niset në klasë me 2 ditar. Në njërin shënën nxënësit e klasës së tretë e në tjetrin nxënësit e klasës së parë. Kjo pasi që ai mëson brenda një ore nxënësit e të dyja klasave në shkollën 7 shtatori. Por mësimi kombinuar po del të jetë i vështirë për mësuesin. Është problem edhe më thonë drejtën, unë punoj me klasën e tretë, jam detyruar për hir të këtyre fëmijëve që mos më lënë më bredhë rrugëve derisa ta bojnë drejtoria e arsimit një zgjidhje. Nxënësit thonë se e kanë të vështirë mësimin në këto kushte, ndonëse janë pak në numër. Neve klasës tretë edhe klasës parë po na përzihen mësimet që tani mësojna. Ankesat se fëmijët u lan pa mësues kanë edhe prindrit. Kur po vjen në shtëpi po babi unë nuk jam të mësuar gjë, thotë se as s'po dini më shumë mësues se po na përzihen klasa e tretë me të parën, shkruan atë s'po di më çka. Kur vjen në shtëpi thotë s'po di çka më mësu. Që një muaj ditë me fëmia pa mësues. Kjo është, nuk e di çysh është kjo shumë keq. Ndërkohë, drejtori i shkollës 7 shtatori Osman Ahmeti thotë se mësuesja për klasën e parë ka qenë vetëm 2 ditë e para dhe nuk është lajmëruar më. Pe shtatorit deri pothuajse në këtë ditë nuk ka orë fare. Shkoqet mosordhjes nuk dihen fare. A keni kërkuar ju zaventim prej komunës ose diçka? A keni lajmëruar këtë rast apo pse suardha janë? A kemi lajmëruar rastet shumë të jo një herë, 2 e 3, mirë po definitive nuk ka asgjë. E në komunën e Kamenicës, thonë se mësimdhënësja që në fillim ishte përcaktuar që të japë mësim në shkollën 7 shtatori në Krilev, është transferuar në një shkollë tjetër. Këtë thonë që shumë shpejt shkolla do të ketë mësuesën e re. Kemi leje në njësisë financave, vendi është i ligjër për momentin. Intervista në mbyllë, konkursi, intervista në bëhet me drejtin. Besojmë që të tjetë një mësuse shumë e mirë. E derisa të vi mësuesja re, nxënësit e klasës së parë do të vazhdojnë të mësojnë së bashku me ata që janë 2 vite më të mëdhenj. Do të flasim tani për mësimin gjithditor, projekt ky që ka nisë 2 vjet më parë në disa shkolla në kryeqytet. Këtë vit, kjo formë mësim nxënjes është pezulluar. Mësimi gjithditor në shkollën fillore Qamil Batalli në kryeqytet është ndërprerë. Kështu projekti i nisur 2 vite më parë me të cilin synohej të testohej kjo formë mësim nxënjes është pezulluar tani për tani. Por drejtoria e arsimit ka gjetur një alternativë për të angazhuar nxënësit më tepër në mësim. Nëpërmjet kësaj mënyre tashti po pretendohet që të rritet cilësia në arsim e pretenduar me mësim gjithditor. Jemi duke mbajtur ekuivalencën në vazhdimësi që të punojmë edhe jashtë procesit kurrikular me aktivitetet të mësimit shtus, plotësus. Mësimi gjithditor nuk është duke u aplikuar as në shkollën e Minduraku në kryeqytet, e cila është pjesë e pilot projektit. Vetë se këtu nuk dihet nëse u zëvendësua me mësim shtes ose jo, pasi drejtori i shkollës Agron Megjuani, përveç se nuk e pranoi ekipin e Klan Kosovës për të biseduar rreth temës, ai deklaroi se nuk ka kohë me u marrë me punë të shkollës, duke shtuar se është i zënë me punë të tjera më të rëndësishme. Mësimi tërditor është ndërprerë edhe në shkollën Fajk Konica. Këtu sipas drejtoreshës kjo ndodhi pasi kushte për aplikim të tij nuk pati. Kjo pasi ende nuk janë funksionalizuar rreth 700 metra katror që ushtuan Enkas për këtë projekt. Sfidë për shkollën tonë vazhdimisht ka qenë edhe mbetet ende mungesa hapësirës. Por zyrtarët e drejtorisë komunale të arsimit që thonë se mësimi gjithditor do të rikthehet së shpejti, pohojnë se ndërprerja erdhi nga qeveria. Pas takimit me ministrit, shikum dhe analizum gjendjen për një harmonizim mes me ministrin e arsimit përbashkëtuar në gjitha shkollat në nivel vendi. Por, për këtë ndales, Klan Kosova nuk arriti të marrë një përgjigje nga këshiltari i ministrit Valmir Gashi, i cili premtoi një gjë të tillë. Ndërkohë, zyrtarët e tjerë, përfshirë edhe Agim Bërdynajin që drejton sektorin e arsimit parauniverzitar, kanë mohuar të jenë në dieni për ndërprerjen e këtij projekti. Pilotimi i mësimit tërditor ishte aplikuar në shkollën Afrim Gashi, Emin Duraku, Fajk Konica, Ganimete Tërbeshi, Qamil Batalli dhe Pjetër Bogdani. Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti, i cili po pretendon edhe një mandat tjetër në këtë post, lansoi sot aplikacionin për telefonat të mençur. Ai ndihmon udhëtarët të informohen për vendodhjen e autobusëve të trafikut urban. Kështu
nga lartësia, por me lidhje interneti, tani tutje do të mund të dihet se ku gjendon saksisht autobuset e trafikut urban në kryeqytet. Por në këtë fazë fillestare, informatat në kohë reale jepen vetëm për linjat 1 dhe 4. E këtë mundësi informimi do të ketë se cili qytetar i cili ka një telefon të mençur, pasi komuna e lansoi aplikacionin e prodhuar nga kompania App Bytes. Veti pari i Prishtinës Shpanda Meti dhe nënkryetari Muhedin Ushi u zotuan se digitalizimi i shërbimeve të trafikut urban do të avancohet edhe më tej. Na e dim lokacionin e autobusit, e dim stacionin, por mund të ndodhë një aksident në mes të cilën momentalisht nuk e kemi atë shërbim që më e pa që ka aksident në mes që më na tregu saksisht sa minuta, por do ta shohim mundsinë, e kemi diskutuar me Muhedin edhe vendosjes së senzorëve të ndryshëm nëpër pika të ndryshme të qytetit që e dallon autobusin kur kalon te një pikë. Ameti premtoi se të njëjtën sistem do të aplikojnë edhe në operatorët privat, me të cilët do të lidhin së shpejti kontrata të reja. Ata do duhet të investojnë edhe në autobus më të ri, por po ashtu do t'i fusim edhe në sistemin e GPS. E faza e tretë dhe përfundimtare e këtij projekti është pagesa në formë digjitale. Jo, më nuk do të shkohet përmes biletave, do të thotë a do të kemi ato çun NFC toksa do të jenë, po ato do të jenë varse çelësave, do të jenë kartela apo çka do të jenë, ato do të shohim në fund kur të vendosim. Nushi ka pohuar se ky aplikacion është i tjetër niveli në krahasim me të një studenti që ishte promovuar ditë më parë nga profesori universitar Blerim Regja. Ameti tha se dhe garazhet e trafikut urban janë para përfundimit dhe në momentin kur puna të kryhet, pritet të vinë edhe 20 autobuset e tjerë të rinj. Kryetari aktual i Prishtinës ishte marrë me trafikun urban edhe në fushatën e zgjedhjeve të kaluara, kur në për stacionet lokale kishte vendosur hartat e linjave, por ato nuk ishin funksionalizuar gjatë këtij mandati. E kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Prishtinës, Arbana Brashi, vizitoi sot qendrën e vjetër të kryeqytetit, ku tha se deri më tani për këtë pjesë nuk është bërë asgjë. Premtoi investime në rast se fiton në zgjedhjet e 22 tetorit. Rrugës nuk po e lë pa i përshëndetur ata prej të cilëve po kërkon edhe votën. Një përshëndetje të shkurtër pati edhe me punonjësit e trafikut urban. E pak më gjatë, Arbana Brashi u ndal në qendrën e vjetër tregtare të kryeqytetit. Këtu pretendenti për të parë në Prishtinës nga LDK dëgjoi të lashet me të cilat përballen pronarët e bizneseve. Ka ankesa prej më themeljoreve që ndërlidhen me papastërti, që ndërlidhen me ndryshim, me pasojat e mos ekzistimit ndryshimit janë pasoja edhe në sigurinë, posa që është bromje po dhe është bërë një vesrehimi nashkumave. Abrashi e quajti të papranuesh me gjendje në të cilën është lënë pjesa e Prishtinës e vjetër. Ne shpalesëm në ide tona konkrete që pjekën edhe përpjekën për këtë zonë, projekte cilat janë përfilu nga kandidatët për asamble të kësaj zone, dhe këto ka bërë masë shumë të me investime publike në infrastrukturë për këtë qendër dhe për zonën për rreth, dhe ne i premtuam se në vitin e parë dhe të fillojmë renovime dhe fasadime në tërë kësaj zone, në restrukturim më thellë, duke kryu para kushte për në rrëdhëm më të mirë të biznesit këtë zonë. Pronarët e bizneseve që shtrihen në këtë anë gjatë bashkëbisedimit me Abrashin u ankuan se në mungesë të investimeve publike kanë humbur klientët dhe janë detyruar që të shkurtojnë vendet e reja të punës. Kandidatja e Partisë Demokratike të Kosovës për kryetare të Mitrovicës Valdete Idrizi ka takuar gratë në Mitrovicë, ajo u premtoi këtyre të fundit se do të kenë mbështetje dhe do të krijoj hapësirë më të madhe për to në të gjitha fushat. Gratë e Mitrovicës pritën në takim të vetmen grua kandidate për kryetare të kësaj komune. Veç Valdete Idrizit, në takim e tuaj erdhi edhe i pari i PDK-s, Kadri Veseli. Ky fundit tha se nga kandidatja e PDK-s, duhet marrë shembull shumë gra e të mos ngurojnë të marrin përgjegjësi. Nuk po flas vetëm të drejtave, të cilat janë të garantuara me kushtetutë, po marrjes përgjegjësive se si ta drejtoj vetë jetën e vet, jetën e familjes vet, jetën e qytetit vet, edhe jetën në shtetin e vet. Kjo është ajo cila do të shiroja që përmes jush të inkuraja e cila gratë në Republikën e Kosovës. Madje Veselja dhe ju garantoj pjesëmarrësve se Valdete Idrizi do të jetë kryetarja më e mirë në historinë e këtij qyteti, nëse ajo merr besimin e qytetarëve me 22 tetor.
E vetë kandidatja shtesë se me marrjen e postit, do të jetë përkraje të madhe grave që punojnë e që posedojnë biznese. Partit tjera e kanë gojën plot barazi gjinore dhe fuqizim të gruas, mirë po nuk i besuan as një gruaje që ta udhëheqë komunën. Këto e në fakte, po shihe se cila parti ato fjallë i zbërthen në vepra konkrete. Pas takimit me gratë e Mitrovicës, Valdete Idrizi bashkë me Kadri Veselin, u njësin për të takuar studentët e kësaj ane. E këta që të presin sa më mirë, u kujdesen edhe për veshjen. Për këtë qytet, Veseli tha si natyra e tij është më specifike, andaj edhe duhet punuar shumë. Mitrovica tjetë e transformuar në një qytet i cili nuk është ansur, nuk është izolum, nuk është ikë për i konfliktit, po me ardhë njerës. Marnjers, po filloj për e rekreacionit, këta lumejnë cilët i keni, këtu cilët për i shini. E kandidatja e PDK-s për këtu pun u shpreh bindur në fitore. Nuk ka dyshim se me këtë ushtri na nuk do t'i mundemi. Do t'i mund ata nën burra e kombondër men, edhe ata munden veç me juve. Pas kësaj vizituan dy nga fabrikat vendore të kësajane. Këtu Veseli pati edhe një porosi. Në raftat e parë, të ketë vetëm prodhimet Kosovës, në raftat e parë tyre. Veç kësaj, pasi i provoj këto produkte, pati edhe kërkes. Do dja këto mështë të marrën vetë, se tani jeshtë të marrë se qinka jashtë zakon shumës. Së pache, të rëftuve. Ja, sakja, kjo është stimulim. Vizitën e qytetin e vendlindjes, Kadri Veseli e përmbyllin e fabrikën e mobileve e dekoreve, ku edhe dëgjoj kërkesat e pronarve. E nuk e la edhe pa ju premtuar mbështetje. Në fund një lajm nga bota, fushata ndërkombëtare për ndalimin e armëve nukleare është fituese e çmimit Nobel për paqe. Lajmi është bërë i ditur nga Komiteti Norvegjez i Nobelit në Oslo. Deri më tash çmimi Nobel për paqe në 66 raste është ndarë një laureat individi apo organizate. Në 29 raste çmimin e kanë merituar 2 laureat, ndërsa në 2 raste ka ndodhur që të shpërblehen 3 laureat, që është maksimumi i lejuar me statutin e Fondacionit Nobel. Espresso, asgjë më shumë. Ti kujtojmë dy nga titujt kryesor të këtij edicioni. Qeveria Kosovës ka miratuar projekt ligjin për kryeqytetin dhe më pas e prodhoi në kuvend. Ky hap ishte premtuar ditë më parë nga kryeministri Ramush Dinaj, pak ditë pasi mori postin. Mësimi i gjithë ditor i nisur si pilot projekt në disa shkollat kryeqytetit është ndërprerë. Zyrtarët komunal thonë se vendimin e mori Ministria e Arsimit, por drejtuesit e kësaj të fundit nuk kanë dhënë arsyetin. Të nderuar shikues, ju shkëtohet të gjitha materialet e përgatitura. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.